Imer Halili tha, e ka dhanë betimin Karastishit. Një dy vete e në kalbun. Ku dolën, që të teri që aty? Ti kur po tham se shpia. Mua mu ka vro një djalë, një dhesh, i mriu, i mri Halili, i linda kon 76, a kon student i mjekësijës. Edhe e ka bo 3 vjetë në Prishtinë, 4 vjetë e la Prishtinë. E se pipi pak si shkurt. Mazane e kur u vro, na nuk kemi ditë gjo me qitë gruën, na që të jena konë në shpi, se këta e kom djem, edhe ata në për të djalla që ta janë vllaznive për mjanej. Edhe, edhe, o konë me do shok i ka pos pej, a nëna pej Gllogovcit, Kameran. Po, i ka pos tre. Edhe unë në qatë kohë, u qova, shkova, tha shkoj ta shoh në Prishtinë. Edhe o konë një aty, ja ka lanë unë banesën po drumin krejt, me katër dhoma, koridori, dy anej, dy anej, katër dhoma. E ishin konë aty krejt 12 studenta. Edhe ku shkova, pi veti ka e ti, tha unë jam i krunit mretit, anë, po ti që vrejlës, po ti Gllagovcit, po ti Kameran, pi veti, me i mëri, tha valloj, tha mirë, po ku i mëri, tha valloj që në qatë subën i shkon ma për tej. E i mëriu e ka posë një djallë të kusherinit, një Arbenin, edhe ka posë një pej fshatit Tërrën. Komuna Lipjonit, e ka posë një Xhemal, Xhem, po e di Xhemal i theshin, me ata, ata na u quova në shua, ku shua në sup, ata, ai nuk e dita që kum shkune. Po, ku pe veti, shkajnë dhe valloj tha që, shka i kini punë, dhe valloj tha mirë, mirë, tha shoj mëri, tha shti pse nuk erdhe që një muje gjysë, hiq nuk erdhe, e valloj bo, tha po të kallzoj drejt, ha, tha valloj, tha, do shok tonë, shka janë konë, Malishivë, ona Drenicës, tha kanë morë pjesë. Në ushtri. Në ushtri, lu, edhe, po, po në luftë kanë morë pjesë, tha e ta jena paku, tha po do halo kena metë. Edhe që ta është, tha, një herë për një herë, edhe ai po më thot, me këtë gjirë, me tërë, një herë për një herë, për në me aje pjesa juve, ju që jeni ju këto, a ju pak masin edhe mas, se këta sërpt, ma shumë t'ja kanë pas droge kufini Shqipërijës. Po, edhe tha, aja pjesë njëre, tha, po ma vonë, tha, edhe kana. Edhe, qa ashtu, pitëm qaj, kur o bo sahati një, thash e dishke, edhe se unë, thash që 13 vjetë jam të punu në Prishtinë. Unë kom punu 13 vjetë në Prishtinë, thash ta në rrugë t'i di, edhe të gjonat, edhe në gushtat, edhe, edhe thash Temri, edhe Arbeni në Azminës, jo dhe bënë gati, thash unë e heci për pore, jo për mas. E që taj pej, qaj që, qaj farë dashamiri, Allahu e bon shtet ato. Ai në Amerikë, a këtyne nuk i kalon me pagu kur gjonë vetëm rrymën. Ka, atë arke me 12 dinar, 13 dinar, edhe që ashtu kon, arke rryma, a që të rësan për banesën nuk ju ka marrë pare. Edhe u qumë na dërëm, ku dolëm aty, ku dolëm te fakulteti i mjekësisë, a beson, a besoni, ushtria dhe me do pizgavera, a mo polic sërb, po edhe ushtar, edhe, aty. Edhe une, sa te e shpia, thash, jo nalë, në, thashe, une po një qik nëna, thash, jo hajde mas mije, e pe atyshme, kemi një kështu jena lako, e kena do kas, në për do sakoqe në nushe, e kena do te autobuska. A po din autobuska që në Prishtinë. Kush ku ma që ja beson, rrallë në autobus, besa bes, po që dhe ishko një për Ferizaj, orën 5 sekund, qëtu ka këshomin 5, pa lo drit, edhe hena, ku erdhëm që aty te, atëherë i theshin kryqi Lipjanit, a e rrugë shkon për e Janjevë, po edhe tani pe Janjevë, si edhe për Lipjan, ku erdhën aty, ishin konën, a thënë, pini kontrola. Tha, jo, tha, tara mue, unë i u quva në konë. Ku e konë të, thash, jam konë në spital, për shka? Në spital. Thash, jam konë me që të gjemë të tri, thash, e kena një të smut, shumë, edhe jena konë në spital, e tash jena të shu për shpi. Një unë edhe vaše ispravke, e E di shka? Aja vaše ispravke bje e ato leftimin e jo. Po, thash që, ja dhash unë, a, tha, mirë, e di, mirë, mirë. Edhe këta, Imria, po të kallzoj drejt, pak u cucurra, o kon pak si, edhe pak si, jo që po livdoj, o kon pak si i nxehtë, edhe pështu. Ku erdhëm Ferizaj, u pasha që dritë. Ferizaj, ushtria në rrugë të Prishtinës edhe në Shkupit. Autobusi u kthy për Ferizaj, ku kemi nisur një 50 metre në Ferizaj, na nalën, edhe Ai shoferi ju që bëri i meçëm, me e cili derën e mrom, e të kemi bona në dësa koqe. E di kështu përpjetë. Po. Kështu, se këtë lavit, jo. Kjo kone edhe kërë kone atëre. Që atëre u kone në muj prill, po, prill e kone, u patarakot, edhe do i kontrollojshin atë na dolëm këtë derë timi sa koqe, ku shumë si fell, një plok, suk, jo ma plok se jam, o për zot zotit, për na i bën neve. Unë e Imria, Arbeni edhe Nazmia katër. Tha, po zotin, tha, ja hiq në pikë duhet. Pse be holl? O, hiq në tha se janë do të jezerë, të e di si kanë ikë për jezerë, se di. E tana, o, tha, vallohi se po bëhot në ume, dja e pa të plakë. Ja be holl, thash, nuk o problem, thash, na për që tu doli më qanë, na kushu më qanë edhe në plot. Ku ku gjorë, dhe. Edhe jena këty rrotull, rrotull, ana, ana, kemi do rrotull, rrotull, edhe me shku të stacioni autobuzë, pasha që drejt zotin të rejsha, unë ja kom bo Imris Arbenit, edhe Nazmi thash, ju qanena shkoni. Unë e rosha të pori, la zote, dhe zote, ma të stacioni i Ferizajt, rob insani, as autobuzë. E ta kemi këputu në hekri, sikur që janë sot, e të për në këtë rrugën tonë, Ku dhe këtë rrugën tonë, ku kemi orë që të pëshatit Dagunaj, e kam një qikë, një motër që ditë Nazmisë, kusherin e kam qikë një a e kishë dalë nderë të kojë, shaki be o, tha valloj, se di shpas i ardhë, për të taja. Tha, pse? Tha, o, valloj, që shpe qatë loj me, o, o, të bo katastrofë. Aja për të taja kusherina, tha, shja bre, o, valloj, o, që e të kap ngërk me na Imrin, me, na, me Arbenin, me Nazmin vllau, Të kap ngrek, bukuria, edhe Ku e erdha kjo, i shkon të prit që aty të shtiki, që ky sokon, që ky shpi sokon, mm. veç shpia jeme, po po, fill shpia jeme, që ky gjoli e ka maru që një 4-5 vjet, erdhëm këto, ku erdhëm, beson të rëmsha, erdhëm këta, të në, të në e kom do, e kom posa një vllau, po dek që një vjet e gjysë, aj vllavi, do djemë vllavit, erdhëm këtu e me i mrino, më në këshaj, kjo, tha, vlla, vlla, mirë, mirë, edhe po, tha, edhe unë nuk po, Sport e di, nuk po e, si me thonë, s'pe kontrollaj. I kështu do punë se, po të kallzoj pak edhe me gjendje, pak si shti, se unë në men punë jam konë, por e ku mori, ku mori një mi morka, me morka konë. Po. Një mi morka i mashë manuj, po pleqtë, tana i mrija, po të s'po të u dëshke me bo 200-300 euro, di, aty në studime se privatni, edhe, A përshë qaja kumla që është? Po. Qaja kumla e kish pas shpërthyje, sikur 80 herë 80, edhe 80 fell, o tyben e pa qa po. Ku kjo të na po thot, a beta, ke po i mriesh ato, ha? Se e ka zidu me do tulla, di si tulla privat. Su që të tulla të këshia, përshë? Po, po. E kish zidu kështu, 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 edhe kish morë, në tre hekra i kish më qështu, edhe një kërit, edhe tesha, atëherë, unë muj muj livdu që shdu, qëta e shyqyr prej zotit, Ron dëshmor edhe edhe ai që o bo sebep e na pruni këtë ditë ai u bo shtet edhe kështu është pa thënë burrat e meçëm edhe shkolla na boni qështu se na përpara shparti më kallzojke baba u deshke që diku me shku me knu një letër se s'ditshin me shkru s'ka dit se shkollë s'ka thonë ty shkavi sërbi satan ka pru malazez e shka mas ka pru këtu e pej hungarez I ka vendos këtu, 77 shpi kemi pas Cërnagor që atje. Kejt Gusijës, Malit Zi, Cërnagor i kemi pas që atje. Po ato po të dhe pak ma herë, ma të meqëm, u heqën, e metën që ta shkijet, këto po shken Shtërpcës, Brzovicës, Gotovushe, do Seftë, do Pshotra, ata kanë pas me të pori. Edhe se të të kallzue, grua dhe apeshe, tha valloje, edhe hiç po bojzon. I kish më ato edhe kap ato librat krejt. Mm. Librat që i ka pas shkollës, edhe sot do i ko po do dhe ju kanë, po të ju kanë vjetrue. I ko kjo shoqa në kaset aty, ku është plove e poshtë një najlën e koritën e cënë të dhesës babajsa. Ku i mrija hupi, po po në prell i mrija. Që aty i treti prell, hupi. Dule e për shpia. Nga bre dul për shpijës, as qërë shë për se ju të kini tri. Se une, ju që ju veç të ju që po apin të teorisë, po në komë dhonën, Sivjet kom thonë që kje 4 herë e pesta në Prishtinë dhe në kanë qitë në televizor e sen, pasha zotin, që jam aty unë, unë asu a mor, a mor pash, nuk mujt mi thonë. A, je të morë vesh, që më qaj e mur atë farë, apo den, atë farë rruge, po, edhe heq, Hupi, hupi, një një javë heq, be, në kajshi që të dashna, ju këtu pori, po që këte në jam mosh, në që të mola, për që atje, që atje kom pos, kena pos shpjen e vjetër, se këto e kom maru të re, në vjetër, gruja që ku më bëj mëria, edhe kjo, heq, që më që edhe nuk guxishmi me kallzu, A po de, se ta e me të kallzu tyje, për shembull, ti po dele pas. Unë kanë vetë se Të verë me. Na i vrajtën një katër që në fund katunit, ofenzive. Bobën me tre djem katër edhe një e kanë vra edhe një, një dhonër të Hekrem Bibës e pesë, një i shkun i Petrovës, një Emin i Petrovës, kish marrë musafir, pesë, gjashtë vetë i kanë vra në fund katunit që atje. Po, pasha zotin, mua më veçin, belem sot do gjallë, një sylo bo agji, a beta po më kallzon drejt, ha, ku e ki djallin? Pasha që ditë. Tha djalin e po, ha. Tha shysha po të më, atëra gjithë se konë, syl, syl. Tha shte mëson vetë mua kur janë kallablik qështu. E di? Po. Kur janë kallablik mëson vetë. Se dalin fjalë. Po dalin fjalë të tëna, valla kë është. Mm -hmm. Mal, valla o që kë, valla nene, thash, po është zotën mëson vetë, valla pak u, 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 u ngalat. A kur t'jam vetë, unë të kallzoj, ha? Sham kallzon, thash kallzoj. A për që qatë burën e barë? Pasha që, a për që qatë burën e barë? Djali jem desh me ditë me shumë shok, thash qatë që është. Për edhe ti ki tre. Edhe me po ti, jo, jo, ju kurgjon, jo, jo, edhe ma të asën, atë edhe ma të pjekë të asën, thash ti ki tre si uq, thash edhe të të mujnë me dalë. Do të të tije, të tije, di pjesa. Edhe më tap, hiq, hiq. Edhe, ër, pini do çoban, janë do, i thyrë në gjuhë që atje, moli, janë do ledina të rujdhane, lop, pe, pini valla e, një ovro që të të burrniki. Se atë edhe burrnik kanë nejtë ushtria, di? Se kanë pos burrnik Slatin, e atë pjesë të në me dalë për Tetova, vëden? Po. Po. O pasha që dritë zotit, kom shua që i thash të që ama be një bardak dhallët. Për shka thash ama një bardak dhallët, thash edhe se unë du me do që janë për pijet. Et jam dolë më vllovi jam për pijet, hajt, hajt. Ku kom ro që që në mal, një lopë e këshim pas vro shkijet, edhe dhe të hec, e këshim pas vro lopën. Ja ke era zotën. Edhe hajt, hajt, për pijet, ku kom shumë një farë veni, i thujnë podina, Ku pisha do u pasha që dritë sukur jo qëtu të ketë ka 20 vjetë. Hajde 25, pa thonë me 30 ja. Hej, hej, mua po më, thash, a, ko, thash. Valloj, thash, jam dalë me këshyrë, e di peta. A unë e kishna e di zëzilën e djallit. Po jo, o vëllo, tha, pasha që dritë zotin, thash, me ditë, tha, par ofenzive, tha, o hin, jezerc, Si kanë rru këtë pjesë Budakove, anën e juva, për po. Po. Me Malisheve, Budakove, e këtë pjesë jezercit, pasha zotin, 100 hinë për pjetë, 100 donën të poshtë. Edhe krejt me armë, krejt me automan verë, militant. Edhe shka militant? Po, që ja ka e derti, ushtri, militant, polici, tha, e kanë rrok, tha, që aj me det. Ben, tha se me det. E jo, tha, vallo, edhe na jena që të 13, ke qështu. 13, po ku jeni të shu tha vallahi, jena të shku për Tetovë. Njoni ma i ri së kuaj, tha vallahi jena të shku, tha edhe mos morëm na jarmë, se jena met pa fishek, vede. A e qështë më tha. Tha shështë vë tha me pasha që dritë. Thash jo, pe që tujt me lujt heq, tha pse? Thash, qështë të poshtë pa pëshe, a pëshe që që po vizlojnë, se moj, që ato janë tankat e shkive. Për me tanka bizavera, ato edhe me snajper, ka me këshyshe me pizgavera, me ato durbia dhe përcjellësin e aeroplana, edhe ajrin e përcjellësin edhe shka po lunë këta të natës. O, faleminderit, thash, a keni be ujë, tha, po, vëlla, kena mush te kruni që qenë, për në një kru i mirë edhe sot, do, kena mush ujë, po, buk, tha, edhe buk, kena. Tha, shësha, tha, unë një orë, një orë e gjysë, me emën e Zotit, thash, qëto jam. Po ti ku je të shku? Thash, a për që e burrnikin që atje nalë, qa që jam të shku? E t'jam nisën, hajt molit, hajt, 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 hajt. Heca së unë një 20 minuta, pa më gjysore, kur kom has me një varë, Udha shkon si tërthur, po shkrueza ishte kështu, edhe në në poshtë plot, e di moli e udha e moli si tërthur. Ku peshon një vorr besa, se emni s'po ta di. Një vorr be po bëj sa për qytujt e nora që ja kishin ju një kuj shkrueza që një kon. I kishin marrë ramat shkruezat, i kishin thy, e i kishin një bombën për mi, e kishin në me do dushka, edhe një rrëp, një rrëp qësi. E kishin vjerë aty e një panot kuqe. Po. E kishin vjerë aty, e kishin lonë. Unë e vëlloj pak për dhe, dhe, dhe gjenaza për den, pak u, u tërqi, tha, një tri herë kom kënu ku lo vallohen, edhe për një herë jam këty në atu të poshtë. Ka shku, a beden, kur është me një falë kur një travet, ma të vjetër për mbile jam ndek të tret, Hamdia me Sinanin Kashtanijevës, kishin ikë pe Kashtanijeve, se i rrokëshin edhe pe anijet, edhe? Këta shkijet, edhe ishin ikë të poshtë. O, pas jam di, ku e të shku, tha, lebe, tha, vensën, dhe, vallohi, thash edhe pe poshtit, pe gërlicës, thash, po gjujnë, po gjujnë, thash edhe shpjen teme kanë gjujtë, për në me dhe sa diko do një shona që kja, për që kje shpjen me, në atë krojnë, kje sa konë pa nëna, po gjujnë, thash, pe qaqijet, thash, po gjujnë shkijet. A, bra, beta, valla, belasën, e, ta na mua, tha, ku ki e, tha, valloj, po të lërë. Thash, i njeva do që ban që një ishë vro, po nuk po di se kush. A po den ta e, po të kallëzoj kush e ka ose me thonë s'ku thonë pleqit, kush e ka mizën kapuça ati i gjik. E për që thonë thash gruas shkua, ka i mrija me, si vëzhgus, me kontrol, shka ka të ka. Edhe jam ro atë me dhe, i tha, jo, dhe shë, tha, qështun që truk shko, tha, s'ka kur gjo, po më thë Hamdia. Por, thash, pa për shëben se moja që, o, po, po, tha, ta, neve, tha, s'nasin, ata këshyrin qëra sene, edhe jam këthy për pjetë, hajt, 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 ku shkova në Bornek, rob, insani jashta qenë, po qenë, do qenë motorën, sen, unë i pashtoke, e ku shkova drejt e një zejnë, po dek Allahin gjenet e pashu, zejnë, hop, të hop, të shka e orë, të valë, o, qështu, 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 thash smujta me nejti, edhe o, tha, dhe diçka, As një nuk 30, 40 janë konë qëto. Po, po, se unë më konë edhe njerë ma përpara, edhe, tha mos, po hinë, mos, po dole, nuk po guxojnë, po do, tha s'po gjonë. Tha krejt që ka një, ka kanë shku, tha vallahi, tha krejt një sërës. Ka ka satina, o jo vallahi, se ke shtërpsa, pëde, kjo ona brëzavi se shtërpsa, a nana i kanë kopeja në jetë, edhe penikin pak të libetinë, edhe se po ikin, edhe po dolin, penikin, E tha ka një knej. Thash për i mrin, a di gjo me dhil, posh familjen, pasha familjen, nuk di gjo. E di, ato që o vro, thash në mos pede, se e di aj, në, në shpjet e tyne. Valloj, biloj, tha ju i mëja. Zejnë pa. Në shysha pa të me. Thash e di shë, që thash një kile dohan, E pike donin fort ai këçak. Edhe një një paket princ janë konë do cigare, po ti i ri si ma men, se ke puni ko 22-3 vjet, do princet nishit i pronshin, këto i sheqin, edhe që ato thash, mjallon i mlo, tha besën e ki që ko mjallon, musha me zatet. Edhe i erdha në shpi, ku i erdha, kjo po, ku ki e thash, qështu, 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 thash, zejna ma dha një lajmë të mirë, por i mrirë nuk ko kur qo. Edhe qashtu, Hajt, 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 hajt. Po thom një muj, ha, një muj, gjo heshtu. Një muj heq. Mas një mujit, i kom pas, jo që bëljon, i kom pas, mas që që shpije kom pas maru, bilem, se po shkoj pak sera. Unë zidojsh na e kjo ma, ma, ma qitë ke luqin. Po. Dhe shumë luqi, po, po, po. e urqimi që të mas shpije, luqin, kim pas me usjell se ka pas ujë ballë. Edhe më pruke ka një kove, e marova një varë koqoki një dy kualë. Një koli tem, një të vllavit sojna. Se ai patik, ai pat shku për segran, ai mike me bobe, me familje, me kejt. Edhe që aty, kur dikura nuk u të ishte ndorë këto, se që kjo asfalli a pëshe qilë, edhe na ishin që ti poshtë, e që kjo gjamia të vjetë maru, qilë, na ishin ushtria, s'u të ishte me nejtë, E mora gjon, dy lopë, dy kuali çova atje. Ku çova atje? Aja e ka kjo një çikë vllavit e ka për kushërin temin. Unë edhe Mixharaj, mi, mi që kom bërë Mixharaj, Ademi Mixharaj, po një jam i Algjerizohet, e kja i thëtë asë edhe një azemine. A ka bën ai sen? Thot vallai diçka po, thot po, e diçka ha. Hes ti, Dhe po shi, u mrola edhe ja nisi me gati me kajt Azeminja, po. e nuk më kallzoi mu edhe, vallai tha dy qivela, u lajmërojkin prej Shqipërie, do, prej Shqipërie, që si tranzistora, u lajmëroj që i, Imer Halili tha, e ka dhanë betimin nuk ka rastësisht. Një dy vete në kallzun. Edhe në radio po foli, në radio që është aja, Azeminja, në tranzistorin kishë ngu, po ne më në kallzu ja. Edhe hajtu në të poshtë, hajta na, ku një gjoli vëllavit, mësos të konë, po ta e ka lëshu pak, o dëmtu pej nerva edhe sot o mojt, i kishtë në kësoj vallaj, i gja Fazile, Fazile ku janë, diçka ka, kësaj kishtë në. A mua jo, mua jo. Vërë, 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 heq, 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 heq. Imriu o vro me 5 maj, a me 17-in, ku ka hinë 12 qershori, ka hinë në Imria, 17 maj, ka në ardhën dy vetë, Bile njoni o dek, Shyqyri Hasani o dek që një 4-5 muj, a? I ko 4-5 muj. Po kom profesor i historisë, edhe ajo ushtar, a Musa Gjergji o gjallë. Ku ka në orë, kjo shpia o kon, o kon qelë, që që edhe gardën kemi pas pe kemi hek, edhe në që atë, edhe njoni oj zoti i shpisë një dy here. Unë edhe kjo këto. Djem për të kallë drejt, mo i mrije në dishmi që në malë. Më dhoj, për të më dhoj, fort për ta, nuk e kish në, dhe, se qëre, të e populli drejt. A ku dash me vro dikan, a i për nuk i të vret edhe tyje. Po. A i ka dol mjek dan edhe, asë. Kjo kojke, se ke po kënojnë që të janë gjunëve, Po. Në Brudit, janë në Brudit, kanë bërë peshkirë këtë vend. Thash po ti, ku dash soj, po them, ti tash ku dash me mirë dikon, po nashta të më taj tyje. Shka po them, ai ka dol mjek dan, për qëtë tokë, ti s'kish ka polis. Ja, të ke kjo, ai e ka kryet e forte, edhe nuk vjen më. Ja, thash të mos i dole sa i ka me ardhë, e di kësaj, na. Edhe ja marsh na pak në përkom, të na kap për krahë e flutur me çdo përpjetë që të shtëpia moçi, atje. Edhe qashtu kur, si kishtë të kallzu, erdhën në këta. Hajde bërëm, soj pe tham, kape ti sandalët, që to konë qirë, s'kem pas kur gjomë, do sonë e kom pas, që aty, e tash se kemi baru që atë këtime. Thash ti kape sandalët në dorë, dhe pe tham kësojna, edhe del qanena, udhës. E unë thash po dal edhe që po vje, o hajde bërëm. Erdhën hena në mrena, që qatë qatë sallam, ku e në mrena, me pushtë gata, po të veshun, me asën. Qaj Musa e kish pas shumë mjekën, besan, ish kënë bazë, ku e kamandan, kamandan Guri që është i, po. ajo është i që i Lipjonit, ai ka e. A me mire këtë ere këto, më dhoj pak u pegova se për të të drejt, ta e me fordi këtu ka pas sërbë në unë, që edhe dishi shqipën ujë. Po më shqipën ujë, edhe është e janë që ka një që najë sen edhe për Imrin edhe, mirë për ku e poshë Musa edhe Shyqeria. Vallojnë ki ranë shiqa sukur që ja konush me Musën, pushti i lanë qështu në qyshe, edhe pja mnem diçka se ki balkon se konë, pja mnem diçka dritore mas ta shojnë rrymën, dhe se po na shojnë pesë muaj, dhe po në më shije. Thash ja, po tha, po, po, u qunë kom, tha këshyre, djali, tha të ka lënë, tha ka qenë trim, ka dek boll për bolli, dhe shka onë, nuk ka dek të ikë. Po. Po ku, filën vetë, tha, në pikën e tretë të Shashevarit, një zercë. Edhe qashtu. Tani unë dula, ka kjo ku dula, kjo. Valloj, jo që pëlim dhe u majt. As nuk bërtiti, as kur gjo. Thash, bjerë nga be ka një sok, se s'kishmi çaj jo, kofe jo, për të dhe s'kishmi. Ne i puni ka një sok, i pite ka një sok. Me thonë 10 minuta dolën, u qunë dolën. Ku dolën, që të teri që atë. Ti kur unë po them se shpijat njëni ko atje në logja të reja, njëni ko që atje në fund katunit. Që në ja, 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 tha ne kemi rrugën që knej. Pse? Që të pore kanë po, bilem, një jo po duj kanë, pse qatë molin që atje? Po. Në qatë mole kanë vro, torë pej Kashtanivës, shkijet janë konë që këma poshtë, o, o një farë vrejle që aty, e marshin krejt, marshin uj, e kanë pa, dy veti kanë vro që aty, një para zem Kashtanivën, edhe një farë ilazin, që aty kanë vro, të dunat të të poshtë. Ushtare, shka mos më ka poshtë, në me pjesë gavere sa. Edhe, mo që ta hena, U morë vesh Shqipëria u vra, pasha zotin nuk u qajshme. Edhe, shkova një vëlla e kum pasë Rama e kom fort i matën, në sen, ja e tha mos ban zonë, tha një herë. Hajt, hajt, ku ka orë 12 qershori, nga që ku orë, së në gjithë javi. Oh, helikopterat, prej Shkupit. Kjo, këcej ke shaki, o, mos u të të, thash, më konë grue, më konë Serbijës, vinë për qeknit. A që të janë për Maqedoninë KFOR-i, Amerikan, tash Amerika, Aja agë, deri që të në Ferizaj, ta na u këthe ke qushtu, e kënena ore, veshvere, e shke ke te të shtëpësa, ta në kutë ma ke kështu ka gëlloni. Po, po ka dy a tre, edhe masi bash të luftës, vo, vo, ane, vo, ane, edhe. Thash mos ose u bon pasha zotin, u kry thash puna, hini Amerika, edhe asë. Hada një një javë dit, vallahi jena rue, po po, ata anshin, ta në nonën i kanë posë mi qasi këto, i kanë posë da gra për këtu, ashin për kamose, për qitka, ma shumë t'i kanë o këtu një fshati Talinavc, për të Ferizajt, vallahi edhe për Shtimës pa. Tja kujton që masakra e Shtimit, e Shtimës, tja kujton që i kanë bo Beograd, edhe vallahi jetë Beograd. Vallahi, keq shkite e Shtimës, roja e Shtimës, i ka bo masakrën e Reçakit. Ai si ka ditë mëre, ku e di ai pe Beogradit, nga zha patam, se ju jeni të, ku e din ai pe Beogradit se ku e Reçaki, ku e di që ku e Lukshtoja, ata ketë ka dy a tre, bem ka bo një doktor, o me Sulejman Topollin janë shoq me një vend punojnë, be kish bo unë kom në gardh, ka dy tre i mashin, tre militant e i qyshin a i myqin, ashin, ka dy tre, 44 vetë i kanë pre, i kanë lënë, se vinë. Tana një pa i nalti ku është mi fol, edhe bokeri nga, bokeri për neve, se unë nashta nuk di gjënë se jam pashkur, veç vërë për Kosovë, a, së zoti Muhamedi. Ai more ka shpolla atje në parlament Beogradi ka thonë, qështu qështu kanë bo shkijet, kanë prej, pi preshin, pi preshin popullin, njerin, pi preshin s'ku gjanë. Po. Edhe ka një atje, tana, unë jo që po me 15, kono dita e Ahmet Kaçikot që jo vro, Ahmet e kanë vro, të rryt kufumat, vjen vokeri, thao që ti ka thonë, hej, Taçi, Taçi, Jo, tha te me gojë, se me gojë folë edhe apeden, po me shkrim, tak, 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 shkrimi jep, se mua, alo, qeveria Beogradit, po ma njek mue, si me thonë, po më njek, po thot ti ke rejt, se nuk e vërtet që i kanë prej qashtu. Po, po, jasën, të dhe apë se ju jeni tri, edhe ju ta 20 vjetë, ta ti sham i ki 30 vjetë si ki, a për shesha po na bojnë, a për shesh kanë me, po po na, na edhe unë për vete po tham, për vete po tham se na pak jena të lehtë, jena të lehtë. Po se qysh po nihni tash për shembull kur djali ju ju ka ra dëshmor aq i ri për këtë vend. Kur të shihni të lirë. Vallahi ja bëzë, unë unë gosha për tham, saba, saba, ku të shuna, mas pore e përmen Ademin, Adem Jasharin, edhe Allahun po, ajo maj mos e ketë, po, vëro, familja Adem Jashari, e na na zdejti ftyrën, edhe zdejti krejt Republikën e Kosovës, edhe u hap lojmi, që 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 Jo veç Ademin, ga. Une, po të ka dhe drejt, kush është aj njeri që që rren që ka vdek Adem Jashari, vallahi s'ka vdek Adem Jashari, vallahi as Agim Ramadani nuk ka vdek. Dhe, vallahi as Zahir Pajaziti nuk ka vdek. Ai është i gjallë, ai është i gjallë, po ka ndru jetë. E shokët e tij tashti duhet m'ja mojt, duhet m'ja mojt shokët e Zahirit, Agimit edhe të Adem Jasharit duhet m'ja mojt duhet m'ja mojt nderin që kanë bo ata edhe luftën që ata kanë ro për qëtu, për neve. E sot na që përgëzojmë lirien. Po, a për sheh mëre dikushi si, si edhe jeni, po, jo ti po de, po shyqyr që po de ti. Unë jam i knart pasha që dritë zotit, shyqyr që de ti, edhe shyqyr që keni orë ju qëtu, ha? Keni, keni gjetë ku e keni orë dhe keni po zemër edhe keni orë mëna, mëna vizitu edhe mëna po se qysh jemi e shka jemi. Unë për veti tim, unë shka janë qëta që herojt e tonë. Si i mrijen, si Ademi, si Acetin, Zahirin, Agimin, unë për mua janë një e krejt. Unë për politika, për të më për se të ka gruja këtu, për ndohë gruja. Mu politikë s'pa një veç. Se je ti Vetëvendosje për shembull, a je Aleanca, a kë, a, a, mu s'pa një veç. Qinë për të dhe 22 vjetë, edhe sot penzi nuk kam. Jo, unë nuk kam penzi. Që konë kjo kërë. Kjo i me 100 euro, unë vetëm t'i mri, si ma 430 euro. T'i mri. Po. Ti që kam gjonin dëshmur, a tamën heq. Më thirrën atë për të kallëzoj. Social, u burë, ha, tha dy penzia, ti s'mërshme, më, ka të po shka prek ba e djali tem, ai 23 vjetë në konë, ka vdek për që tokë, i kalon me mantillën e ketë, tash edhe që të di, i ka dhe drejt, edhe që letërnjoftimin, që certifikatën e ketë, o vallohe një herë, tha, kjo, a, a, Arben Obrashi, Ministri i Punëve të Jashtme, ai e ka thonë që ti një person sikur ti mi pos dy penzia s'mundet. Po ja gjolit, ja tonën. Jo për ta shumë, për, për të dhe për ma mirë gjolit. Tana kjeni një vjetë a dy ka vazhne, tana du që një dy vjetë a tri ka dorë, penzi kjo pi merr 100, unë e 430. O për porës, a për të më sporës janë kurqo. O, e që i lirë dhe hec ka dush. Po, po, e që i hec ka dush, e shka dush. Pa beson, gjole sa e rake, u e vetë në qysh kalu, o atë ke mos vetë. Sa ku për, ku për ty me fakultetin mjekësisë, policia, ku po shkon? Sërpir, dhe i dish. Po, po, që e bërë shku, dhe me njerë veç, ku po shkon, sha po ban. Asë, unë e kom punu në Prishtinë 13 vjetë në kodër dilit, në rreze dilit, Kom punue, pasha që dritë zotit, milicia, suku jo 3-4 vjetë, fëmija vatër ma 7-8 vjetë, 10 vjetë, ku e ki baban? Do e dishin shqipën, shkije, se edhe, e pedin, e ka po sërb, pe ka bo se beqia në unën pe, po, ra një loke, qa gërlavice, gjysa kon shkije, ata shqipa ka ba, ku e ki baban? Ajo të ke vëllaj baba të punë në Mesadek. E unë e një kështë në ketë, vëlla, ishë në ndërë të jesa. Po. Edhe nëse ju shurdhova dhe fola shumë, edhe një herë që në ka ndodhur, nga o kon instituti Rexhep Qosës, po. akademik Rexhep Qosa, edhe na që të kemi punu në qatë rrugë, ajo, ajo, ajo rrugë lidhë me Dardani të në shkon për Kupë Kosove. Edhe me do shokë, një 7-8 vjetë, hajsh me bukë 10 ora, Pa të nërë për dhunë, di çka do me thonë dhunë. Pej Beograd, Novi Dom, Beograd, midis Prishtinës të biblioteka kombëtare, që janë sot, po. me maru ndërtesë, kish me maru. Mm -hmm. Edhe na kemi shku me këshirë, për të dhe, kemi shku një, po një 7 a 8 a 10, ku shku na me kaçkita, edhe tishat e verdha, ata s'mushin më na do që jemi na, ku të po. shikin e di, sërb, e thanë, ku ka një farë ploki me kaçaru, këtu në Vostën, mm -hmm. e di gazin, jo lirinde, po në Vostën. Po. Këto, ku ka ora aty, topi ot pe anës poshtë, herë. Pe gërmia, në në i shkon të konë. E ne e tha, mirë dita, dhe sërbisht, të vërë, po. mirë dita, farë, nale, mirë dita, mirë dita. U nale, po këshirë, tha, e di shka, ha. Po sha, që dritë, mos u qufra, për që dritë. Tha, që kjo kishë, Që po marohet këtu, do të me prishqet bibliotekën kombëtare, se 96 kaputa, kapuqa i ko bellokapa, po. kapuqa të borë, këto do të me prish për me neqë kishën. Ko, ko gjorë zeza, metëm të këshirë, pasha që dritë zotit, unë e ja. Një Kosomo i Kaboshit, Vitinjës, ku të quhet të osta zotit marrofta me nërtesa edhe, edhe e shajti ai Kosomo, Kosomo e ka me. Tha zotit marroft stram të bila sërbesh. Tha këta bibliotekën për dashka me prishë, pa e desa pare janë për këto me, me ndrejshë, me prishë, tha me maru kishën. Gubi se tha, Plaki, plak, bre zotit atë marroftë, di shqip, po thëmë se edhe që të në sërbë, dhe ti arrase sërbisht. O, pasha që dritë zotit, që shto bëjtë shkavi? Gjiro gazeta, minzi qonë që mur gazetat në vosin, e shtinin në setëll, e mërë selim me të bo pak si përpjetë. Po. Në që të ndërtesët e më, sa djenë në tri ndërtesat më dhoja, ku ka shku aty, thash, kësëm he, Pasha zotin çu ikmi, unë e pyetëm, çu se qëta e kanë me orën policia e Serbisë, ky ko mi thirr me telefon ka me orë. O pasha që dritë se le, mos prejka për keq. Nuk ka vanu, me thonë 15 minuta. Dy pizgavera, vjau, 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 drejt e aty, erdhën, ka 5, 10 zdrypën. Polic, Serbë, nashta ka pasë shqiptar atëherë, ka pasë pa ka pasë Dhe zdrybën do alla, na kemi atje të mshef nëpër, po të zëri nëpër ndërtesë, edhe pe tham, kësëm, së do gjotë, a tash kësëm si ky një kalamu se ti ju ngërmuve fort edhe e shove, a edhe pe inate, nuk e di që jemi na shqiptar, po. tha, mis më alban, se tha, ti, pri, ti po fu qështu, na jena shqiptar, a ta luti ky të boshkave të erdhën, u sollën, sollën, shku. E bilëm me ta se anë kjo gruja me e një, Poshtë Zotin Kosovë. Me të kum punu 17 vjet me një su, me një vend, poshtë Zotin Kosovë ku ko shkije mos fal. Po kun qashtu ai me i fort i vendos. Se edhe që të bëka, e bojke një farë briski Selim, e ka pos i qaki, po e ka pos këtë nenin qështo. Po. Po. Edhe ke kam për mulla, valloja. E jau ka se ki shkive. Ka pos rënë një lukit shkijet, të në zgilone që janë në viti plote, ata tyshmit plote, vallohe aty stugit, zërzës. Po. Ka pos Prizren, ka pos ploshi, dhe kam jau qinë, dhe kam jau he kryet me thit. Me brisk, që i kësumi. O, mos e pasha zotin, ti jo e vetëm, për neve të më në mërë më qofë, o, aj kemi shki. O, që ta ja o bo haxhi, edhe dhonë rriti euro, Ramadan Rexhepi me i mrina kon. Ai a kon profesor i profesor i fizkulturës. Po. Po po Ramadan Rexhepi. Bilem taj frike kanë marrë një burs mm -hmm. te karshi shkollës Gjon Teresit, që aty po. e kanë ngrit një burs, dhe baba e vetë vllaznia, edhe thash, bilem edhe taj pjetëm kërsa me di më qysh volshe, tim kërë. Hajt, hajt, një herë i shkon rrokën me da, me do shkije. Po. Prushin nga, se sraj Gjusllavi, prushin tulla prej Novi Sadit. E di farë tulla. Tulla që qasi tulla të forta, me zidu e di, po. banesë, ndërtesat me thur, me ato, me zidu e, me tulla, e me një një shkop, me një shkop. Mm -hmm. Që është, ai serbis, nga Kosovë, me dita shka autonis për juve, ti që të srej. Shka keni më na bo, me? Mëre e she, kjo dhe koni, ke qëto, ke, kësumi. Një, dy, një, tre vete që është jau ma ke krojnë, i shkojnë të lajmërojnë të shefi. Po, po ta e glavni. E ke shtirë, e kanë qunë në disciplinë komisinë në Prishtinë, Beograd e kanë qunë komisinë. Ti nacionalist. Ti po bon qërto, ti qërto brisje, krejt i kishin kallzu shkijet, fille para anë. Unë i poshtë në mobe, kësëm se vallohe jëmë të të përcjell, asë në atje. A masa ne, po të kallzoj dhe të na, unë e kom lonë 96-ën, për dhe kësumi po, ma u prish puna, selim krejt. Pasha zotin, krejt, u prish puna. Me dol me hy pa kontrollu, s'moshin, unë e lash 96-ën e kom lonë, të në vërë supe diti, 7 e 8 mo, Nata në unë edhe i mrija tul, edhe qështu. E, po të kallzoj, edhe një, po edhe ka dhe, edhe tana i mrija, se pi bi pak si shpor, unë jam shkue, edhe drejtori i shkollës te Rexhep Osmani, e konë ministër i arsimit, mas lufte, në Prishtinë. Tri herë kena shkue, me ia dhonë vendimit i mrijës, me maru bursin. Te shkolla, e ko shkolla, te shkolla, bursin. S'pari shkum na priti mjes dytin pak masin strejti tha, e di shka, vetëm një javë më prit tha, se duhet, bezbeli ato, i kanë punë të veta, ta me bisedu me ata qire, po. thane, edhe krejt javës na thirri. E na që unë e Jupi Nuhia, edhe Varia, kemi shku që ku kemi shku, tri copa i kish pas shkru, vendimi. Njëna e noli E noli për veti, një merrne ju, a një tha do m'ja dhonë nënkryetarit në komunë. E di, në perika në komunë. U që me e falenderu, a thonë ta, u të dhe drejt edhe mua për kam thirri Ilir Konoshevci, po po, kur, kur e ka posën për ta e pak e kanë rrëllue, më kanë thirrë dy tre herë në Prishtinë, për të dhe drejt, po po, të Salla Kuqe, që aty ja kanë mojtë edhe i mërisë edhe atyne, po që ta e kanë rrëllu, valla, si ke pandemie edhe pak para pandemie e kanë rrëllu. Edhe na e dhanë vendimin, tana erdhëm këtu ku erdhëm, këtu te shkolla, u bo mirë, jam nuni me ju bursin, valla më kanë thirrë edhe në Ferizaj. Emergjent në Ferizaj, një Skender a konë atëherë drejtor, e shkova, ku shkova aty, tana i shkona një, një Shqipni, ose plot, aty i na ketë mjek, tha, Dhe kemi vendosë sa i mris me ngrit busin këtu para spitalit. Po. Edhe unë nalë, unë e Nuhia, Jupi, aty edhe Baria, që Baria apet a drejtor këtu, Thash vallai, a bën me fol disha, tha fol be ose ti ti fjalën, thash vallai unë e kam fjalën, thash për disha, unë thash po kam qenë ma mirë në fshat. E për shka, thash vallai, fshati jonë, anë me shumë peshi shpi. E jena dy mallë, gëshka, na jena në gëshën e poshtë, ata janë tepër. Thash edhe i brin, ka edhe mësos, profesora që kanë mësu e din gosh, thash e dojnë edhe, thash ma mirë po kam qef vendlindja atje, ku ka lind, se këto. Se di pak, po të dhe drejtë se në mendoj shna, pale që shbjen sot, ai për shembull ti e do, po nashta dikush se do, a bëte, edhe që ashtu është, ë, ku quaj drejtori i Umar Gjandit, tha, vallo, e tha me veni ki. Hajde në shkruj tak, në shkrova unë, Jupi, Baria, Nuhia, tre, unë e katër, në shkruj të me edhe vetëm, edhe ta ne ja ka nisë këto gaqë. Mirë po këto, kur ja nisëm gaqë, Ja nisëm këtu në gashë, me do gurë se na edhe me gurë, edhe punojmë, edhe i kishmi gurët e tanë, ja nisëm ku, të na u qu, edhe që ta babën që e vrotën me, me tre djem, edhe i Petrovës, edhe këta me ngritë këtu në fund katundit, edhe, po, katra pesë me bo këto, edhe janë vro para dyve, të dojtë me këshire, edhe, si viktima, edhe këta u qu. Vallai kanë shku tu lyp pare, dhe qëtu për fshat, do i kanë përzonë, bilem kjo shoqja, në pare e mina, kun, shkajnë tu lyp pare, thot për primin i kena që ka pare, tash edhe ju e hezni Allahajdes edhe s'po kemi, dhe kanë përzonë, ta në pak u bu, pak si masën mi, po njëre janë ngritën i mrijës, ta në masën e ngritën edhe këtu me atë, qatë Petrovës edhe këta e pesa e gjashtë të bon aty, edhe këta mirë, edhe i mri, mirë po të na ma ndërkoha ata e të shkojnë një ku e gatë, 10 vjeta ma tepër, po të na tu, tu qunë do të shok të mrijës, po, po, valla po kemi qef na, na me pore tona për ka drejt, na vetëm punën e kena bërë, edhe padamentin, padamentin ja kena bo i mrijës, bënim, ju që bleve qasin padamentin në Kosovë nuk ka, me gur, me shko, me shkollë, të na me gur, me 4-5 rena, të na bushin, krejt me gur, edhe në Shqipni shok, ja kanë mrejt që mrijës bushin në Shqipni, e kanë bo të në këtu, të na me 28, 28 nëntorin, që 5 vjet, a, 5 vjet ja kanë nu i mrijës këtu, edhe mirë fshati, faleminderit, edhe vetën e kanë nderu, mas por e kanë nderu vetë vetën, ta në edhe mue, edhe po të kallzoj kur pak problemi me ta, kur heq, heq. Po edhe djemve, unë i kam tre tash, fort i fort, mos u ha me Selimin, mos u ha me ato, mos u ha me ato, se edhe ne jena pak si dallum, ta na Bezbela e nashta tot naj sene, kishe ka njerë edhe me pa ta fol një fjallë tonë, kishe speni, edhe, edhe ka përsen. Se fjalla fjallën nuk ka zënë edhe me ka përsi me të mira. Nera të rritë edhe njëherë. Nera faleminderit, edhe jo, bofsh lajrë, Zoti ju shpërblef.